Në Itali kam kompani pastrimi, bëjmë pastrime industriale. Edhe ideja ka lindë kjo që marrë me bëjnë shkanë Kosovë, fëmijët tonë që ta kenë një tarme më të mirë. Në Itali janë 28 persona që punojmë. Në Itali kam kompani pastrimi, bëjmë pastrime industriale, hotele, fabrike dhe shumë tjera. Edhe ideja ka lindë kjo që marrë me bëjnë shkanë Kosovë. Pse me bëjnë Kosovë? Me bëjnë Kosovë që të pakten fëmijët tonë që ta kenë një tarme më të mirë, ose ta këthet babë, okej, okay, unë e këthera në Kosovë, po shka me bo? Këthef se ke biznesin, e ke punë, kupten, ja ofroj mundësin që ata një tarme pas ma letë më këtu në Kosovë, jo si na që është dosh me dalë, sakrific, munja, ne kënej, se këna pas kushtet shumë shtira. Ta është ideja ko që kjoja që me bo të shka në Kosovë, mi ofru fëmijëve tonë një tarme shumë atë mirë dhe me punë në Kosovë. Është vani jo, këtë knoqet njeri, me punu është mirë, jam që 20 vjetë. Në Itali janë 28 persona që punojnë, punojnë bashkë, bashkëpunëtorë jena, edhe këtu jemë për momentin 9, një pikë kemi bënë këtu në bajtë Malisheves, edhe një pikë tjetër e kemi në Fushë Kosovë. Fushë Kosovë është më shumë shovërëm që njerët me pas mundësi marë mi pa e sene. Këtu janë dy përfaqësi italiane që këna pas mundësi mi marë, janë produkte italiane profesionale, okay? Edhe janë, nuk janë dashme përshëndetën e njerëzve të mos tash mas flasi për produkte tjera. Janë shumë profesionale për restoranta, për hotela, motela, kompani pastrimit, kompani që merë me lanet e pijav, edhe kështu. Këto janë për dyshemi, okay? Janë për dyshemi, janë për kuzhina, për banjo, janë mas sasi matë moja që janë gjithmonë për dyshemi. Këto janë për dritare, gjama, ramat. Këtë janë për kuzhina, kjo është për pjata, ajo është për mi liru shërkust e kuzhinave, kjo është për gjama, kjo është për kunder gëlqeres, këtë janë tjetër për dyshemi, janë shumë lojtë tja dhe më janë parfume. Për shfrytëzoj rastin, mjë thatë gjithë mërgjimtarve, më që të gjanë një fjallë të halkës që thëjnë, okej, okay, ma shkojnë në Kosovë, se në Kosovë s'ka siguri, nuk është e vërtet, siguri ka, kush do me punu, mund me punu, edhe perspektivë ka. Unë jam shumë i knaqen dhe besoj që kam e shku shumë mirë. Kosovë është që një mojë gjysëm edhe jam shumë i knaqen edhe kam pasë dhe fatin me pasë bashkëpunëtorë shumë mirë. Djam që punoj me ne janë gjithë bravi edhe mirë është shku. Dhe shumë kërtënësi e madhe se të pakten e di që të nënë familje e qojnë një tarën të shpia, kuptan. Shumë shpetë këna me hapa një sqilej fabriki, po i them, në mshatin Miradi që është zonë industriale, mirë që mu hapë pak më shumë se ashtu për në duhet, edhe se në duhet furnizojmë gjithë Kosovën, të në vashë në Shqipëni, është më rrathë. Kam qenë një kuadru në Itali, e kam bërë si punë që 15 vite, e njofë shumë mirë si produkt që ashtë që kam përnu zdoherë me këto, edhe janë produkte shumë profesionale, që në fakt në Kosovë kanë mungu. Mërgjimtarë që janë atje, këthej në Kosovë investani si javlen, vetëm se normal duhet punë edhe për kushtem, e këta tri që bëdën me dalë, mas dalin hishë më mirë, se më mirë si në Kosovë kërkon botë s'ka.